Jemi sërish në reze djeli. Ka ca në zënës që pavarësisht moshës ato shfaqin një inteligencë më të lartë nga bashkë e tyre. Pavarësisht moshës, ata rinë të bëjnë logari, së do mos të shumë në matematikës, i shumë të flasim në sot me gjeni e matematikës që kemi zbuluar, a jeshtë 7 vjeqë është Matias Kena në shkollën e Min Duraku. Matias, përshëndetje, mirë se erë dhe. Përshëndetje. Êshtë të rapar që ti delë në televizorë? E dyta se kam dhe dhe për, për festën njëri... abetares. Ja, ke dalë se... dhe një vitër të festën abetares, e bukur forë. Po mirë, era e parë që delë të flasësh është këshu për vetën tënde, për, po, të të për të aftësin të për të bërë ca logari shumë të vështira në krasi me bashkë më shatë e tyre, pëse jo në njërë dhe në të rriturit nuk bëmë do të logari me tre shifra shumë zime apo disa veprime që Matiasi do të nabisi na sot, apo jo, jemi gati. Këtë regojmë gjithë shikuezve se kush jemi dhe sa uh, aftësi kemi ne për të bërë logari që ndonështë të bashkë më nuk arin do t'i bëjnë. Të zbëllojmë dhe këtë sekret. Mirë. Mirë. <laughs> dhe jemi gjithashtu me uh, psikologen klinike, po eksperte për të mitur, Orgesa Qosja, kënajsi që të kamë në studio, mirëserë dhe Orgesa. Falim dirit, Niki, mirëse u gjeta, kënajsi të jenë piesë e emisionit Why South. Si duhet të veprohet përsa i takon programeve të ndryshme mësimore, si duhet vetë prindrit të, të silen dhe qëfar duhet të bëjnë më shumë ata, por jo vetëm, edhe Ministria e Arsimit për fëmijët të cilët kanë një inteligencë të lartë. Kjo është tema e diskutimit. Si Matiasi ka dhe shumë fëmijët të tjerë, element shumë të mirë në shkolla, ndaj do doja që të gjithë prindrit që kanë një fëmijët, të në shtpinë e tyre, pse jo të promovojmë këtu në Reze Djeli, të nashkruajnë në rritit tonë social, në Instagram dhe në Facebook, në Reze Djeli në mënyrë që erë pas erë të promovojmë talente, gjeni në fusha të ndryshme. Sot kemi zjedhur Matiasin. Matias, ti e në shkollën e min duraku, apo pa. jo? Je, 7 vjeqë në klasë të dytë? Po. Pse je i veçantë ti? Qa bë bënd ti ndryshe nga shokët dhe shokët që, që ata nuk mundet ti bëjnë? Në gjithë mund, kër dalim, kër dalim, Me mami, në gjithë mund në pjesë mami më bëshëm zime matematikës e pjesë Uhum, ke shqef që të ti të... të mami dhe të pjësi vetëm për këto ushtrime. Pra ato prallat e darkës, besoj mami i ka zëndësuar vetëm me ushtrime, pa. Pa. dhe kur dilni dhe, dhe kur flini, se këshu më ka thënë mami. Pa. Që në darkë e matia, si që i vogël fare, nuk donë të pralla, po donë të bënd të ushtrime në matematikë. Po mirë, qëfar e ke filluar ti, Matias, që të, të shkruash, të bësh veprime me matematikën, veprime të ndryshme, plus, minus? Shumëzime. 4, 4 vjetë që e gjyshë. 4 vjetë që e gjyshëm. Që në këtë moshtë ti fillove të shkruaje, apo ja, jo? Po. Po ku e mësove? Si e mësove? Ka shumëzime. Të shkruash edhe shumëzime. Me shumëzime e ke njësur? Ato mbledhjet të dje që më i vogër. Po, po mbledhjet të dje që tre vjetë. Që tre vjetë, këto mbledhjet po. e mdhaja, do më, dhaja, më thë me dy shifra, po. me tre shifra, ato si diskutojnë fare. <laughs> po, mirë, si mësoj ti, Matias, ato? Për po mbledhjet. E, po, mbledhjet. Së dim për mami. Ti është i thoshtë e mami në fillim. Mm -hmm. Dhe ti i fiksoj, e mbaje mënd. Po. Po mm -hmm. shumë zimet, pas ku fillove që ti i mësoje? 4 vjetë që gjysëm. 4 vjetë që gjysëm, pra fillove të mësoj shumë me dy shifra. Po. Mm -hmm. Do më thonë, nëse unë të pyës ta dhe... Tabele në shumë e kam sërë pa 4 katë, katë, vjetë. 4 vjetë e ke mësoj gjithë tabele në shumë zimet, di këshu për mëndësh. Po. Ta pyësim qikë për tabele në shumë zimet, ma ti e si Matija, sa bëjnë 89? 89, 72. Bravo. Po të bëjmë një lojt tjetër, të kalëm për posë shumëzimeve. Nëse unë do të thoja që unë jam 30 vjetës, cili ka shumë vitimi lindjes? Po. Nësa, mbra, i me 992. <laughs> Këftë. <laughs> Ti pësëm këta kameramanët për moshën edhe të bëjmë logaritjet qëfar viti kanë lindur? Mi. Ti pësëm? Pa. 25. 25 e kemi visin për balë? 1997. Atër e ke lindur visin? Po, <laughs> po mi më thua si, si e bërë e logarin? Bër si e logarin? A në të mirë se dyshi, e o që më dy vetë, pas ta një se tre më vetën, Hoqim i Pra, e një është 28? dhe 29. tëtë, njështë e nëndë, njështë e nëndë vjetë. Njëmi në një mjë në që në nëthë të reshin. Sa shpi që e bërë e Matias, Matias. Mirë, këtë kjo është logaritja që ti bëmë, po mirë, këtë një sekreti që bënë gjithkonë, do më thonë, ti punon me mëndjen të dhe vetëm këto ushtrime, me këto po. ushtrimet të meresh. Po, e bëjnë. Ti mu kanë thë mami që di edhe orën shumë mirë, po. ta njohësh, po. të bësh logarin, po. kur themi për shumë, 17 e 23. 5-7-3, në vazditës. Në vazditës. 22-3-10, nëse themi, sa është ora? 10-10. 10-10, po orën, kur e t'je mësuar, Matias? Kushtë ta ka mësuar orën ty? Vetë. Vetë fare? Po. Sepse mësohet në klasë të tretë, më duket. Të, të dhjosea, jemi dyt. në të dytën, në dhe fillohet dhe simestrin e dytë mësohet ora. Po mirë, të bëjmë qa ushtëri me bashkë. shifrore, 3 shifrore, shifrore, shumë z Po duam dhe edhe pjestime, për shumë mund, me dy shifra, po? Dy shifra, për dhe tre. Po ho, bëjmë një pjestim për shumë mund. 24 pjestim 2. 24 pjestim 22. 2. 22, 22. 22. <laughs> <laughs> sa për apyetin më tja si e gjeti direkt. Tjetër, po t'i lë t'yrë, gjesa, këto dy shifroret. 30, pjestim 3. 10. 10, pjestim 2. 5. Sa e si thjeshtë kjo e fundit. <laughs> Bëjmë qikë më të vështira kam për shtype, se ma më duke se këto i ka të thjeshtë a fare, i gjenë kolaj, pa e menduar shumë, në thënë, pa e bërë ato logaritjet. Bëjmë që me tre shifra? Një shumë okay. mëse me tre shifra? Ok. Në rëgësa. Një qindë e dy, shumë zim, <laughs> Bravo, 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 Matias, tja së lumë të lumët. Një qindë e Gjeshin. Ha. E bëti ju lugarin. Me ma ke lugarin se gjithë <të> quna. <rrn. gjell> Do li e sakt. Do <gjell> sakt. <gjell> Matias, ty shokët dhe shokët të kërkojnë këshu në dim për ushtëmet të matematikës? Pa. Të gjithin ti mundi? Pa. Usa shpejt e bënë ato? Një, një shokë që shetë diori, di është shumë i mjë për matematikës janë. Jeni këshu konkurencë me njëri pa. tjetrin aty? Pa. Aha. Uh -huh. Eri bën shpejt, më shpejt një herë më shpejt tjetër. Kur jemi në pushim, dhe ose dhe kur kemë ose kemi ndonjë orë të lirë, bë, unë i bëj shumë zime në fletë, edhe ai bën shumë zime mua në flet, pastaj do të gjejm. Zemër ti, o Zot, në më thonë, në kohën lirë në pushim, ta nuk lozin aty, të bëjnë zhurëm të kë shkolla, po këto thjesht bëjnë shumë njëri tjetëri dhe pjestime, si bëjnë gara. jemi dhe në bank dhe shonë ngushtë. Ti këtë dhe një të matha, po jo? Po. Jo, Eli. Po. po. Uhum, po, aji është që gjeni si ty në matematik? Apo ti e ndimon atë? Mirë është matematik. Mirë është, mirë. Po, ju sa ty besoj? Jo. Ja. Orgenza, se jo më kocëm, ne o të pjusim pra, me ndojmë i ca okay. ushtrimet të tjera, aty së trombe shë besoj, bërë në ato ja. logari. <laughs> po, për këto kemi arru, në të bëjmë këshu ushtrime me Matiasin. Si Matiasin dhe shë shumë dëndës, apo fëmi të tjerë, Që ka një prirje apo një inteligencë më të theksuar, më të lartë se bëshkë mëshatarët e tyre? Këshilla për prindrit rathë parë, kur fillojnë të dalohen aftësit e tyre? Në qëfar moshe dhe si duhet të sillem prindrit, pa se do kalojnë tek mësuesit? Kuptoj, fëmijët e talentuar zakonisht evidentohen nga mosha 2 dërri në 7 vjeqë. Shfaqin faqin talentet të ndryshme në fushat të ndryshme si kurse neve cilësuam edhe më parë? mund të jenë të talentuar në sport, në artë pamor, në të teknologi, në veprime matematikore si që shmatia, si në letërsi, janë fmi që spikasin dhe bjen më njerë në sy. Të parët që i evidentojnë janë prindrit, duke që në se kanë dhe kontaktin e parë me këta fmi, dhe më pas janë aktorët e tjerë në procesin edukues, si që janë edukatorët dhe mësuesit. Ajo që unë do thoja është që fmiët e talentuar normalisht janë fëmi që kanë një nivel inteligencë më të lartë se normalja. Në mjediset shkollore, këta fëmi mund të evidentohen shumë thjesht, jo vetëm nga mësuesit, por dhe nga punojësit e shërbimit psikosocial, për mes aplikimit të testit të inteligencës, si cili është testi i binet simon, një ndër testet më të përdorura, nga ku neve masim koficientin e inteligencës. Dhe nëse kemi një fmi me rezultat në bëj 100 të koficientit të inteligencës, kemi të bëjmë një fmi që putet në kategorinë e fëmive të talentuar dhe më pas të fëmive gjeni. Që kanë një prirje më të lartë. Që kanë prirje më të lartë. Shpikasin këta në zonës në, në, në klasë, si kurse në edhe Matiasi tregoj eksperiencen e ti, si Matiasi ka dhe shumë fëmi të tjerë në mediset shkollore, por për këta fëmi normalisht duhet punohet me kurikulat të veçanta, që ndodhë në, në shkollat të, të veçanta. Në klasat të veçanta, kurikulat të veçanta, programet të veçanta, në vitet e fundit. Për pasër e pse jo të mendohet që Matiasi, fjela vjen për nivelin e aftësin që ka, prirjen e vetë që ka, mund të jetë shumirë në zënë i klasës së tretë ose të katërt, ndoshta. Apo jo, Matias? Po. Hmm? Ti mund të shkosh shkollaj në klasë të tretë apo të katërt? Mund të ka, ka përzesh shumë pa. shpejt në klasë? Po. Ke dëshirë ta bësh të gjë. Ke dëshirë. Po, I ke thënë dhe mami dhe babit. Që mami këto po, lëndet, po babit jo. Si ke thënë babit përse? Mami asë babit. Mami asë babit, po, pra, po. <laughs> po mirë, se ty të duken shumë të thjeshta ato lëndët që bëni në shkolla, po jo. Po. Pak pa, të matematika. Ja. Edhe janë. Po për shumë një nëzënës tjetër në base më mund të mos e thot këtë përgjigje, mund të thot që janë të po, vështira kemi. Po, ato që nuk e kem son ka ka shumë sa unë nuk e shikam thjeshta. Mhm. Mm po më çfarë bën ti në kohën e lirë? Se ti për shkakun i zgjidh shumë, shumë shpejt ato ushtrimet. Po sa kohë të zgjasin ty ushtrimet në shtëpi ose detyrat e shtëpisë? Detyrat e shtëpisë një palë maksimumi çera kore. 20 minuta. Baron, që i bën kështu llogarit po. bukur, ato vizat e kuqe, gjitha letoret. Po. Mhm. Mm po matematika? Matematika, dje për shembo, ndojnën 10 minuta dje. 10. 10 minuta për të bërë logaritë. Po, misë ato, do më thënë, qëfar po meri tani, qëfar shumëzime shkeni në... Shumëzime kemi në marë. Skeni filluar akoma me shumëzime jo. në klasë jo. të dytë. Dhe ti dytë do më thënë dhe tabelën e shumëzimit e di shumë mirë, po. dhe të shumëzosh me 2 shifra po. dhe me 3 shifra. Po, po. misë të dhja bësht, të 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 Edhe 4 shifra, 5 shifra? Po. Për të shumëzuar? Po. Vetëm e këto ushtrime mërësh, vetëm me pa. logari, shkruan, bën veprime, ushtrime matematikore, me shumëzim, me pjestim. Po. Tabelën e, e, e shumëzim e të pjestim di për të gjithën. Po. Vëjmë qikë shumësim në të ne, me orgesën. Mm. Tabelën e shumëzimit. Hajde, orgesa, na e bëjmë qikë mësimin të një me matia, se po këthe u këthe u këthe u këthe u 30. 7 shumë zimë nëndë. 7 shumë nëndë. Gjështë të tre. nëndë. E bëra pak të vështirë këto. <laughs> 298. Të na e konfirmojnë nga regjia. <laughs> <laughs> të na e konfirmojnë nga regjia, tjep, nuk e bërën të rëkoa. <laughs> sa thamë? E 97. E, e mi? Nuk e logaritë të misë, ta njemi dhe në televizor, jemi në kamera, apo jo. Êshtë dhe, dhe pjesa emocione. Êshtë dhe, emocione dhe. Mduget, Po si është kam shumë. Nuk e shumë, pak. A bëjmë dhe një ushtrim të fundit edhe... 27, shumë zim 4. <laughs> <laughs> 108. 108. Po. Mm -hmm. Po mirë, mami me babin çfarë të thonti kur ja u gjen ato përgjigje kështu shpejt e shpejt? Habiten ata? Babi nuk e shem thot gjë, po ja thot mami. Ja thot mami, mami ku Matia si? Kragon. Mami habite, çfarë thot mami? Reagon. Reagon, si e gjete? Mm, po. Mhm. Mm -hmm. po faqe ti ha shumë ajo? Ja. Jo? <laughs> ja? Je shumë i mirë. Çfarë ke qefti Matias të bëhesh kur të ritesh? Kemë nduar apo shërbim? Ja, ja shumë ako të mendojsh. Ta e bëra dhe unë. Pyët e ako ma gjatë o ndra. 10 vite 3 muaj. Pyët e 10 vite 3 muaj. 10 vite 2 muaj e... Aha. Ti bëj dhe ditë. <laughs> me dhe ditë, me të lukatitës me 10 ditë muaj. Se duen 10 ditë të besoj, ja? Po, për qëfar? Që kur të rritë ti? Për sa është data, 5 so, mëjtë. Po, Në dë, në për qa, kur të rritë është ti që të... 18... E 18 ditë. Ditë, dhjetë vite, e dy muaj e 18 ditë. Që? Që mu... Që do bëjmë 18 vjetë. A, A logarita, që do bëjmë 18 vjetë. A, që do së shti për shkohën. vite? E dy muaj e 18 ditë. Po si logaritë e ti këta? <laughs> e logarita.

Nuk po të pyesim më Matias, se ti na ke habitur fare. Nuk po të pyesim, ke donjë gjë tjetër për na të na treguar? Në një rrjetje tjetër që të na habisësh fare tani. Sa do të bësh ne ju? Çfarë të duam ne të pyesim? Të mm. ti je shumë i mirë, e shkoll, të uroj shumë suksese në shkollë. Faleminderit. Ta bësh gjithmonë krenar dhe ta përshëndesë mësuesen si quhet mësuesja jote? Lerika Nure. Mhm, mm është mësuese mirë ajo? Po. Punon ajo shumë me ty? Po. Pra në momentin që ti e ke zgjidhur ushtrimin, mësuesja të jep një ushtrim më të vështirë ndryshe nga shokët dhe shoqet e klasës. Kjo sot plotësojm tabel. Plotësojm tabel. Pra ti del në tabelë dhe shpeshherë ju jep mësim këshilla edhe shokë shokë shokëve dhe shoqeve të tjera aty në bank. Po. Bravo, ti mund ta bësh këtë gjë të lutem. Një këshill, një mendim të fundit për ajo që un do thurrit edhe mësuesit, pse jo edhe për institucionet e arsimit është që fëmijët e talentuar duhet jenë në fokus të programeve sociale dhe arsimore dhe sigurisht që fëmijët prindrit e fëmive të talentuar duhet në bështetur jo vetëm nga ana psikologjike, por dhe nga ana financiare, pas të këta fëmi, janë një kontribut i vyër i shëqërisë të në të ardhme dhe kontributi i tyre jepet në fushat të ndryshme. Në fushat të ndryshme. Pra, kur të rritet rritet shumë, Matiasi dhe të zjedat të shkodha, kemi një shkencëtar të ardhme. Këllë qenë? se di se kam akoma mako pra. Ti ako dhe 10 vite, 2 e 18 dit. E 18 dit për ta vendosë, për ta logaritur këtë që. <gjë> miru papshim, miru papshim, do të shkosh në shkollë tani, orgesa të falenderoj shumë dhe qërde, një të që erde. Falenderit në ti për këtë e e si që u pata në studio, ne do të përshëndetemi së bashku, ka një ditë bukur.